Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sqaron opinionin publik se në bazë të nenit 67 të Kodit Zgjedhor, afati i regjistrimit të listave shumëemërore të kandidatëve të partive politike. Deklaratat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në datat 29 dhe 30 prill nuk përfaqësojnë asnjë vendimarrje të këtij komisioni, por janë thjesht qendrime personale në kundërshtim me misionin e KQZ-s. Është ky reagimi i tre anëtarëve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve: Hysen Osmanaj, Klement Zguri dhe Vera Shtjefni, të cilët sqarojnë nëpërmjet një deklarate përshtyp edhe arsyet pse. Fatkeqësisht, në deklaratën e datës 29 prill 2017, jashtë mbledhjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe në tejkalim të çdo kompetence ligjore në emër të KQZ-s, është bërë një interpretim subjektiv i nenit 67 të Kodit Zgjedhor, duke vendosur që afati i regjistrimit të listave shumëemërore të kandidatëve të partive politike të regjistruara si subjekte zgjedhore për zgjedhjet e datës 18 qershor 2017 korrespondon me datën 29 prill 2017. Pavarësisht se në çdo prelogaritje kjo datë duhet të ishte 28 prill 2017 në mesnatë. Rrjedhimisht çdo regjistrim për listat e paraqitura nga subjektet tejkët i afati është nul, i paligjshëm dhe i pavlefshëm. Kritik tregohen edhe ndaj deklaratës së kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në datën 30 prill. Në shkelje flagrante të Kodit Zgjedhor përmes një deklarate të dytë, datë 30/4/2017, kryetari i KQZ-s shpik normat e reja ligjore duke vendosur një afat tjetër ligjor për regjistrimin e subjekteve zgjedhore, listave të kandidatëve, datën 3 maj 2017, kur dihet që ky afat ka mbaruar prej më shumë se 20 ditësh. KQZ nuk mund të krijojë apo ndryshojë afatet ligjore zgjedhore që i ka caktuar Kodi Zgjedhor përmes deklaratave, por duhet vetëm të zbatojë ato. Tre anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve shprehin shqetësimin se këto qëndrime të përsëritura sipas tyre po kompromentojnë misionin e KQZ-s, duke i dhënë një pozicion partizan të anshëm në shërbim të mazhorancës politike aktuale. Nëse vazhdohet me këto qëndrime, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrezikon të dëmtojë rënd procesin zgjedhor, e përfundojnë deklaratën përshtyp anëtarët Hysen Osmanaj, Klement Zguri dhe Vera Shtjefni.